Në këto kushte të mira jeton familja e vajzës 2-vjeçare që përfundoi në spital në gjendje të rënd infeksioni pas djegjes me cigare në trup nga vëllai i saj më i madh 9 vjeç. Familja Ruçi, pjesë e komunitetit rom në Shqipëri, jeton në një barak në zonën e Tufinës, në periferi të Tiranës. Pranë barakës gjim gjyshen e të voglës, ajo tregoi se çfarë i tha nipi kur vajzën e pan të djegur. Se ka djeg Davidi me cigare. Ku e kishte gjetur cigaren? Për dhe, ta, si shto të shumë, ne. E gjeta për dhe, ta gjujta kështu, ta pa dashira motrës. E vogla dyshojt se rreth një javë më parë është djegur me cigare në pjesë të ndryshme të trupit nga vëllai. Nga pakujdesia apo jo, prindërit e kanë lënë pas një trajtim, derisa gjurmët e djegjes u infektuan. Për infekcioni gjallë është omenone, nuk shipe, shipe. Shipe. Vajzën 2-vjeçare çoi në spital më 15 nëntor, halla e saj në QSUT. Mjekët e panë gjendjen e vështirë dhe e futën në shërbimin e reanimacionit të pediatrisë, por nga bluzat e bardha mësohet se gjendja e saj është stabil. Djali është marrë në pyetje nga policia në prani të psikologut dhe ka pranuar se ka djegur motrën me bishtat e cigareve, pa dhënë një motiv pse, ndoshta duke e konsideruar si lojë të parrezikshme. Po, Davidi, është 9 vjeç, shkon në shkollë? Jo. Nuk shkon? Nuk shkon. Përse? E di prindi vetë, se nuk i të në shkollë. Nga hetimet e deritanishme nuk ka të dhëna që vajza të jetë dhunuar apo djegur nga personat të tjerë të familjes dhe as të jetë abuzuar seksualisht me të, si që spekuluan në disa media. Kjo e vërtetuar nga analizat e kryera, nga ekspertiza e mjekëve ligjor. Loja apo jo, fakti që e vogla u la deri në këtë gjendje pa mjekim, duke ju përhapur infeksioni në trup, policia i është drejtuar shërbimi social dhe mund të shkohet deri në heqjen e të drejtës së prindërimit.